Unë sa di kësa e pyetje, ju kam përgjegjë edhe më herët. Witness, just answer the question. Gjykatësi, dëshmitar, përgjigjeni pyetjes tani. E thashën edhe më herët, për sa kush i ka dhënë urdhër, mundimi pyet ata. Edhe këto e kam thënë më herët, se Agim Zyba edhe Naim Kadoli, kush i ka dhënë leja aty, në kush i ka këshillu për mi quë, ku mi quë, ata e dinë. Unë nuk e di se unë s'ka marrë pjesë në transportin e ty, në të përshkryrë në skortën, transportin. Kështë që s'kam njohëri. Witness what I'm trying. Dëshmitar, unë po përpiqem që të mos qeroni, në qoftë se, sikur se keni thënë ju në intervistën me SPS-n, Agim Zyba dhe Naim Kadolli të kanë thënë që ata kanë dërguar Latifen dhe Rusha në brigadë. Po të pyes, a është e sakt kjo, apo jo çfarë i ke thënë ZPS-s në intervistë nuk është e vërtetë? Si, po e di që ata i kanë qusë, ata kanë... Ata kanë qenë, ata që i kanë qua ta vetë, e kanë marrë detyrë. And to clarify, you... Për ta sqaruar, ju e dini që ata e kanë dërguar këta dy gratë diku, sepse sigur kse keni thënë në intervistën e SPS-s, Zyba dhe Kadolli ju kanë thënë që i kanë dërguar diku ato, apo e ke marrë vesh në një mënyrë tjetër të gjë? Just the last question. Pyetja e fundit, po thoni që Zyba dhe Kadolli të kanë thënë ty që e kanë dërguar apo e kanë transferuar Latife dhe Rusha kullonin diku tjetër. Këtë po thoni? E saktë është kjo? Diku tjetër, s'nuk përkuptoj ku diku tjetër.